Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Normalisht në Bruksel është titulli i emisionit të sotëm. Për arsye se rrugës delegacioni i Kosovës u nis për Kosovë dhe nga Ljubljana u kthye në Bruksel. Gjithashtu delegacioni i Beogradit as nuk e ka prek kryeqytetin e tyre dhe është kthyer në Bruksel. Rundi tjetër është nesër. Buzëqeshja, si shen se po vjen një periudhë normalitetit në rajon, nuk doli as në rundin e 9 mbram në Bruksel. Prishtina dhe Beogradi nuk arritin të i vënë firmat e tyre mbi draftin e ofruar në tavolinë nga Bashkimi Evropian. Sërish orë të gjata bisedash, takime, pauza të një pasnishme